Ime edhe... Pa, sigurisht, sigurisht. A e përdor për çështje politike, ku fatonajzi, person, person vetëm ka qenë, njeri që ka kuj krime ordinere, personalisht ka ikë. Avokat pajtona, pajtona, avokat... Po deklarota publike, statusi publike të njerëzve që kanë pet këtë personit zyrtarë në Kosovë, që kanë shkujt prase me ardhë dhe vrasja të dyshimtit që është Fatan Harizi, pretendimit, po... Që thoni pretendimit, keni realisht dyshime avokat? Jo, jo, fokë një realisht dokumente zyrtare, se ajtërëp është i Fatan Harizit, nuk ko asë Serbia, asë Kosova, asë Euleksi, as unimikë edhe rëfimet e... A ke, a ke, a... Dyshimet, dyshimet juridike, ligju... Zoti Bashë, se që përshka këtë... Definicioni jam i tjenë, njësë përfatoni e rrisin... Përfundoj, avokat, që ta i kodrej Zoti Bashë. Qeveria dhe ministrat e qeverisë po bojnë konspiracione, po e ma shumë po e lëndurin. Fajt qeverie? Po, që kja qeveria jonë, sepse edhe ministrja... E punëve të jashme, edhe ministra drejtësisë ka thonë që u shku për shkak të litijumet, ka qelu që aty ditë, e ka lidhë me marrëveshjen ekonomike me Gjermani, dhe po bojnë hajgora dhe avokat, se jo e marrën, jo e nxjerrin. Jo. Njoni thotë për Shqipnie, kjo tjetëri thotë të më thaj, thash, jam u rapshtimit që jam u rapshtimit. Se më lejohet, kisha pas... A mund të ingodrej vetëm, zotin Bashë, për shkak të... Kisha ta mështë fizike e ka të pa mundshme. Po, Zoti Bashë, vazhdojni, ju lutem. Atëherë, disa herë avokatët po mbrojnë pikpyetjet nëse është apo jo vërtet Fatan Harizi i vrarë. Dhe, unë po ju them kaq, keni parë në i përpjekje ju të institucionet të Serbisë të sigurisë që po kërkojnë për Fatan Harizin? Keni gjuar ju? Ndodhin po shirë. Ndodhin pra paskjen? Ju, falë, falë. Artoni po dhe ndodhin po nështë ta nuk shien, edhe nuk i dim ne. Në gjuar një njeri cili... Gjuhën juridike, gjuhën juridike, për aqë kohë sa Serbia kërkon pështymin e nanës e tinaj, për me verifikua është kjo apo jo, njone gjuhën juridike të regon që ata kanë akoma dyshime, kandaj dojnë për me verifiku. Nuk e di me se janë kërkën. Kjo është, që që... Mirë, Zoti Bashë, Zoti Bashë, Zoti Bashë. Ju jeni juristë dhe shikoni në gjuhën juridike, por unë po ju them si analist dhe si ekspert sigurie, që nuk ka asë një element i tili të dylen të dyshosh që Fatan Harizi është i gjallë. Përveç spekulimeve të paqenat dhe të Preashto anën profesionale, në më dhënë të një juristi, edhe unë ndoj mendimin që ajo është personi, sepse... Ai person nuk është i dëmtuar në fytyrë që mos më emri me u identifiku. Edhe mendoj që Serbia ka qaq shumë mekanizma ekspert me emri përmes vijave të fytyrës me e identifiku, a është apo s'është. Unë si person, jashtë pitkut profesional, nuk kam dyshime që ai është vrarë. Po në anën tjetër mendoj që Serbia ka dyshimet e veta ose thjesht po e bën një lojë politike, siç bën me gjithçka. Mirë, do të flasim pak lojën politike dhe pastaj. Kjo është problemi kryesor i lojës politike. Atëherë, edhe unë po them të që 100% Serbia ka informacionet e sakta të provuar shkencërisht që ajo është Fatan Harizi. Të gjitha këto tjerat janë lojra politike për të luajtur me situatën, për ta çuar dhe për ta përdorur këtë situatë maksimalisht. Edhe